Përshëndetje miq dhe mirë se erdhët në kanalin tim. Ne do të gatuajmë supën me brokoli. Kjo supë është shumë e shijshme dhe shumë e mirë. Gatuhet shumë lehtë dhe jam e sigur që do e bëni pjesë të menus suaj, sa po ta gatuani herën e parë në shtëpinë tuaj. Në fillim të nxeres, kuqim një karot dhe një patate të prerë në kubik të veqel, po të doni hidhni dhe gjysmë kokrë qepe, por unë nuk i kam hedhur. I trazoj mirë e mirë karoton dhe pataten, sa të nisin që të zbuten pak. Dhe ushtojmë edhe një lugjele me miell dhe i trazojmë së bashku. Më pas në tenxhere shtojmë edhe brokolin. Unë kam shtuar rreth 150 g brokoli ose gjysmë tasi. Ju shtoni sa brokoli të keni dëshirë. Nëse doni të ketë shumë brokol, i shtoni edhe më shumë supës nga që kam shtuar unë në video. Edhe më pas edhe ujë supës dhe e lëmë që të zjej, derisa të shikoni që perimet janë zbutur dhe lëngu ka nisur që të trashet. Më pas, supën e rregulloj me kripë dhe piper të zi dhe në fund të frulloj me frullatorin e supës ose edhe në një mikser normal ose në blender, çfarëdo që të keni në shtëpi. Si për unë supën e kam servirur me vaj ulliri. Provojnë të dashur miq dhe jam e sigur që do t'ju pëlqej, do t'ua pëlqej shumë edhe fëmijët këtë supë. Supën e kemi gati. Nëse e provoni, më shkruani poshtë e komentet. Mos harroni që nëse u pëlqeu kjo recetë, t'i jepni asaj një like, si dhe ta shpërndani atë me miqtë dhe familjarët tuaj.
Një like për ju ndoshta nuk është ndonjë gjë shumë e rëndësishme, por për mua ka shumë rëndësi. Pasi kjo bën që videot që unë hedh të shfaqen sa më shumë njerëzve të tjerë dhe në këtë mënyrë kanali im të rritet. Gjithashtu nëse keni mundësi të shkruani dhe një koment, poshtë videove të mia, do t'isha edhe më e lumtur. Nëse nuk keni se çfarë të shkruani apo të komentoni, mjafton vetëm një lule apo zemër, edhe kjo tregon një suport shumë të madh nga ana juaj për punën që unë bëj. Nëse dëshironi më shumë receta, për mos harroni të abononi në kanalin tim, si dhe të shtypni zilin e vogël anash kanalit, në mënyrë që sa herë që postohet një video e re, ju të merrni njoftimin. Bashkë do të dëgjohemi sërish në videon e radhës, deri atëherë, Zoti ju bekatoft të gjithëve.